Sot është paksa mai veçant emisioni, sepse gjithim në ambientin e ansamblit kontor të Kosovës Shota. Falënderit shumë që e keni gjetë këtë adresë, jeni në vendin e duhur, po fillojmë qysh nga rajonet e Kosovës. Sa shtirë me rujtë, se e di që do të, kjo është ndryshe, po shamë se keni bosin model. Po ato pe ma shamë ato që përdorën të gjdohena për koncertën, se e di që është të shtirë. Unë një them realitetin sepse ne në vale. Pojnë. Ma mërmendja se është thonjë se ashtu une që shkom dëgju, prej të parve tanë, qalë më me kam në për në lufta. E tash, Suzan, shka përna prezenton tash? Ta, shkom të kostumi maj bukur, kosovar. Dhe i gjithë shqiptarë. Pse më i bukur? Sepse është i bukur, ka elegancën e vetë, ka është kostum nga rajoni Hasit. Ku? Për barë.